Shpëlarja e parave apo procesi i futjes së parave të krimit në ekonomi vlerësohet si një nga rreziqet më të mëdha për ekonominë. Kur krimi i organizuar i investon parat në restorante, objekte banimi, shitje makinash, shërbime e veprimtari të ndryshme biznesore, kjo e shkatron ekonominë. Historia na tregon që ekonomitë e vendeve në zhvillim janë të rrezikuara nga shkatrimi për shkak të shpëlarjes së parave. Mbar globi përballet me fenomenin e shpëlarjes së parave. Për të parandaluar këtë veprimtari janë hartuar ligje dhe procedura. Ju duhet të dini se legjislacioni i Kosovës kundër pastrimit të paras ka disa vepra penale, duke përfshirë veprën penale të shpëlarjes së parave dhe përcakton të ardhurat nga krimi dhe pasuritë kriminale. Veprimtaria e rrezikshme portretizohet si fitimprurse për individët, por është shumë e dëmshme për ekonominë dhe demokracinë e secilit vend. Vendet ku shpëlarja e parave është në trend janë vendet të varfra me korrupsion të lartë, ndërsa grupet kriminale udhëheqin jetën publike dhe financiare të vendit. Në ditët e para, shpëlarja e parave sjell investime afatshkurta, por keni vëmendjen, dëmi i ekonomisë nga këto fonde është afatgjatë. Është e faktuar se shpëlarja e parave dëmton bizneset e ligjshme. Shpëlarja e parave krijon mundësi që kriminalët të legjitimojnë biznes që më pas afrohen më shumë me tregun kriminal. Shpëlarja e parave jep fuqi krimit në ekonomi. Shpëlarja e parave inkurajon korrupsionin, dëmton besimin dhe sigurinë në ekonomi. Në Ballkanin Perëndimor, krimi i organizuar fiton miliona euro nga shitja e drogës, prostitucioni, kontrabanda e korrupsioni. Qarkullimi i parave të krimit të organizuar ndodh në forma të ndryshme. Ata qarkullojnë para të gatshme, këmbejnë vetura, këmbejnë prona, madje edhe përdorin kriptomonedhat. I gjithë procesi kryhet jashtë kontrollit të shtetit. Kur dikush shet drogë, zakonisht pagesa kryhet me para në dorë. Nga shitja, dileri i drogës krijon stoqe me para që nuk mund të përdoren ligjshëm, por parat mund të vendosen në qarkullim. Bizneset e ligjshme mund të mundsojnë pastrim të parave në shkallë të gjerë, midis grupeve të krimit të organizuar ose individëve të korruptuar, duke e bërë më të vështirë për autoritetet që të rikuperojnë pasuritë. Ligji nuk lejon që paratë e fituara kundërligjshëm të përdoren për investime apo futen në bankat e Kosovës. Ndërsa ligjet ndalojnë që paratë e paligjshme të futen në sistemin financiar të ligjshëm, kjo nuk e parandalon plotësisht. Ky është një problem me të cilin përballen të gjitha vendet dhe synimi është forcimi i sistemit financiar, duke rritur njëkohësisht mundësitë e agjencive të zbatimit të ligjit për të identifikuar aktivitetet kriminale. Ju duhet të dini se kriminalët fshehin aktivitetet e tyre kriminale, provojnë të shmangin identifikimin, lëvizin përmes jurisdiksioneve ligjore dhe gjeografike, mbrojnë pasuritë e tyre, minimizojnë rrethin e njohurive, shfrytëzojnë dobësitë e sistemit, përdorin dhunë për të mbrojtur perandorinë e tyre. Nuk ka nevojë të kenë fitim gjatë fazës së shpëlarjes. Si rrjedhoj, parat ilegale janë të papërdorshme dhe të pavlera. Në mënyrë ligjore, këto para nuk mund të përdoren për të blerë shtëpi, vetura apo pasuri të tjera. Kjo e bën më të vështirë maksimizimin e fondeve për të shijuar një stil jetese luksoze, por ato nuk janë të pavlera. Për t'i mundsuar vetës që t'i përdorin parat, kriminalët përdorin disa teknika që në gjuhën profesionale njihen si vendosja e parave të paligjshme në sistemin financiar. Në gjuhën popullore, ky proces njihet si shpëlarja e parave. Futja në sistem është faza më e ndjeshme e pastrimit të parave për kriminalët. Shpëlarja e parave nuk nënkupton që parat lahen me ujë apo detergjent. Ky proces është shumë i thjeshtë dhe përfshin lëvizje shumë komplekse të mjeteve nga biznese e individ, të cilët duhet t'i qarkullojnë parat për t'u dukur si të ligjshme. Procesi është i thjeshtë, futja në sistem, shtresëzimi, integrimi, sofistikimi i procesit mund të jetë kompleks. Për t'i kthyer paratë e krimit në të ligjshme, kriminalët themelojnë biznese dhe mashtrojnë sistemin financiar për t'i hapur rrugë shpëlarjes së parave. Ata ndërtojnë shtëpi duke paguar me para në dorë. Të dhënat tregojnë se bizneset që bëjnë pastrim të parave i fryjnë faturat duke raportuar më shumë shitje. Për shembull, një restorant raporton se ka shitur 10 fish më shumë macchiato se sa i ka shitur realisht. Kjo i mundson pronarit që paratë e gatshme të krimit t'i dorëzojnë në bankë duke u arsyetuar se paratë janë marrë nga klientët. Gjatë këtij procesi, kriminalët angazhojnë kontabilist për t'i rregulluar dokumentet.
Ata i angazhojnë financierët për t'i kryer llogarit, juristët për të zhvilluar kontratat fiktive e madje angazhojnë edhe punëtorë të thjeshtë që duhet t'i lëvizin parat nga një vend në vendin tjetër. Një shembull tipik është një kamarier të cilët pronari kërkon të shtyp 10 fish me shumë fatura, sesa pazari ditor për të arritur qarkullimin. Ndihmësi në aktivitete të paligjshme është një individ ose organizatë që ofron shërbime profesionale që mundsojnë kriminalitetin. Sjellja e tij është e qëllimshme, e pakujdesshme, e papërshtatshme, e pasinqertë dhe ose neglizhente përmes dështimit për të përmbushur detyrimet profesionale dhe rregullatore. Shpesh kërkohen nga kriminalët për të pastruar para. Studimet tregojnë që në Kosovë grupet e krimit të organizuar shpërlajnë miliona euro duke përdorur kompani të ndryshme, sidomos në sektor të shërbimeve dhe atë të ndërtimeve. Ligji ka parapar dënime të ashpra për secilin punëtor apo biznes që përfshihet në shpërlarjen e parave. Sipas ligjit, secili person që përfshihet në procesin e shpërlarjes së parave rrezikon të arrestohet dhe pasuria e tij do të konfiskohet. Në botën kriminale, shumë njerëz janë të obliguar me dhunë që të përfshihen në këtë proces. Në ligjet e Kosovës janë garantuar masa mbrojtëse për personat që sinjalizojnë veprimtaritë kriminale. Nëse ju keni informacione që në biznesin ku ju punoni apo rrethin tuaj ka shpëlarje të parave, ju mund t'i raportoni ato. Cilat janë shenjat që dikush mund të jetë i përfshirë në krim dhe pastrim të parave? Duket se jeton jashtë mundësive të tij financiare. Stili i jetës, shtëpia, vetura, bizhuterit, pushimet, pasuritë të pashpjegueshme, pasuritë të familjes, fëmijëve. Nëse ju jeni pjesë e procesit të shpëlarjes së parave, duke përdorur ligjin për sinjalizim dhe ligjin për dëshmitarët të mbrojtur, ju mund të bashkëpunoni me autoritetet për t'i denoncuar rastet. Ligji për mbrojtjen e dëshmitarëve u mundson që ju të vendosni në mbrojtjen e shtetit, duke përfituar strehim dhe siguri gjatë kohës kur ju jeni në program. Në institucionet e vendit janë ndërtuar mekanizma që ju mbrojnë nga masat dhe largimet nga puna. Nëpërmjet mekanizmave për mbrojtjen e sinjalizuesve, ne garantojmë që ju do të mbroheni nga sanksionet dhe ndëshkimet e punëdhënësit tuaj. Nëpërmjet mekanizmave për mbrojtjen e sinjalizuesve, ne garantojmë që ju do të mbroheni nga sanksionet dhe ndëshkimet e punëdhënësit tuaj. Ju duhet të dini që dyshimet për shpërlarjen e parave raportohen në njësinë për inteligjencën financiare në Policinë e Kosovës apo direkt në Prokurorinë e Shtetit.